je Shkodra. Përshëndetje të gjithëve. Nuk ma dhe mishte një gjetëm, një të me këllushëm si gjithmonë. Ai, shkreti uri, shkreti. Shive për shumë, po ka qënë dhe nëna mërë kuri dhe se ka patur së mund nënën nga, po gjumë rritën? Jo. Po qëfar? Jo, jo. Po më që ke? Kure u pësisht atë në gjithë, sa kam qënë të leta atë ajo kom qia. Po me leta i ka patë qënë i bajqete dhe ka shkuar u me i bëjë gjithë par. Jo, bre, jo. Po më që ke që kom qëma? Po më vidhe vete, nuk u me që u idiot? Ke leta kom fletë letur, bre.